Jemi këtu sërish në studio, do flasim, padyshim do bëjmë një analizë të dy samiteve të zhvilluara në Tiranë, dhe jo vetëm, dhe kam kënaqësinë ta bëj këtë analizë me ambasadorin Sokol Gjoka, antar po ashtu i Këshillit të Ambasadorëve Shqiptar. Ambasador, kënaqësi të kem të bisedë. Kënaqësi edhe për mua të rikthehem në emisionin tuaj. Ambasador, një analizë juaj për dy samitet, i marrim me radhë, i pari ai me Ukrainën, më pas ai i vendeve të Ballkanit. Po besoj që të dy analizë, të dy samitet e zhvilluara në Tiranë, natyrisht që kanë lënë gjurmat e tyre, për lidhur me tematikët që ato kanë pasur, dhe që janë trajtuar në koherencë me zhvillimet ndërkombëtare, dhe mendoj që Shqipëria ka dhënë një kontribut të vlerësuar në këtë drejtim. Jo vetëm për samitin për Ukrainën, por edhe atë me Bashkimin Evropian, mbasi Shqipëria në një farë mënyre po kthehet tashmë në një qendër të zhvillimit të bisedimeve për çështje të rëndësishme, jo vetëm rajonale, por edhe evropiane dhe globale. Dhe kjo nuk është e rastësishme, sepse Shqipëria tashmë është kontribuese e drejtë për drejtë, konkretisht në planin politik, për paqen, stabilitetin në rajon dhe në të gjithë botën. Nga ana tjetër është vend Shqipëria për paqen në botë. Po, rajon, ok, edhim, po edhe në botë? Edhe në botë. Mos e bëjmë shumë qefin vetës, ambasador? Jo, nuk ja bëjmë shumë qefin vetës, sepse ne kemi dhënë kontribute si një vënd jo antar i përhershëm i Këshillit të Sigurimit, po. Dhe aktualisht tani jemi vënd antar i Këshillit të Drejtave të Njeriut, që është një institucion shumë i rëndësishëm i Kombeve të Bashkuara, por gjithashtu jemi dhe vënd antar i Këshillit Ekzekutiv të UNESCO-s, që është qeveria UNESCO-s. Po. Kështu që këto janë formacione globale. Nga ana tjetër, mos harrojmë që edhe në kontinentin evropian, ne kemi pas qëndrime koherente për të gjitha këto zhvillime, si në kuadër të OSBE-s, ashtu edhe në kuadër të Këshillit të Evropës. Kështu që Shqipëria në të gjitha këto platforma, në të gjitha këto organizma të rëndësishme ndërkombëtare, është palosur qartë me një qëndrim të drejtë për drejtë, dhe natyrisht në mbrojtje të parimeve të rëndësishme të OKB-s, të drejtave të njeriut, të paqes dhe sigurisë në botë. Mos harrojmë dhe këtu edhe si vend antar i NATO-s, që është gjithashtu është një organizëm i rëndësishëm ndërkombëtar për ruajtjen e paqes dhe sigurisë në botë. Ambasador, ndalemi tek mesazhet, cilat ishin mesazhet kryesore që u dhanë tek samiti i Ukrainës? Fillimisht pastaj tek ndalim më gjatë e Ukrajinës, se ndoshta ka më shumë pesh ky summit. Është vërtet se çështja e Ukrajinës kishte interesa dhe karakter global, dhe këtë duhet ta theksojmë. Lufta në Ukrainë tashmë është shpalosur në të gjitha forumet ndërkombëtare, pra është e pranishme, sepse kërkohet që të ushtrohet trysni presion ndaj Federatës Ruse për të ndaluar luftën e pa motivuar, e pa kërkuar, ilegjitime kundër Ukrainës. Nga ana tjetër kërkohet që siguria dhe paqja në Ukrainë të vendoset sa më shpejt, sepse kjo ka pas kosto të mëdha për popullin e Ukrainës, me 10 mijëra të vrarë, me qytete të shkatruara plotësisht, me sisteme të nevralgjike të ekonomisë së Ukrainës të dëmtuara, por nga ana tjetër dhe me humbje të forcave ushtarake ruse. Edhe kjo duhet pranuar. Dhe nga ana tjetër është domosdoshme që territoret e pushtuara nga Federata Ruse në Ukrainë të kthehen në ato të kufive të vitit 1991, kur Ukraina u shpall si vend i pavarur. Dhe kjo është domosdoshme në mënyrë që të ruhet suvereniteti dhe integriteti territorial i Ukrainës. Por për të arritur të gjitha këto duhen kontribute. Dhe Shqipëria, pavarësisht se është një vend i vogël, por tashmë si thash edhe më përpara, është i pozicionuar qartësisht. Kështu që ka dhënë edhe vazhdon të japi kontributin e vet në këtë drejtim. Për sa i përket samitit të drejtë për drejtë të Ukrainës në vendet e rajonit tonë, mendoj që kishte dy mesazhe kryesore. Mesazhi i parë ishte solidariteti i vendeve të rajonit për kundrejt çështjes së Ukrainës, pra për të arritur paqen dhe sigurinë në Ukrainë. Dhe nga ana tjetër, përgatitja e vendeve të rajonit tonë për të përballuar çdo sfidë destabiliteti dhe për të forcuar sigurinë, dhe nga ana tjetër për të ndihmuar konkretisht Ukrainën
si pas interesave të saj, si që parashtrua dhe në summit për armatime dhe municione në drejtim të saj. Shqipëria si mund të ndihmojë Ukrainën përsa përket armatimeve? Nuk besoj se kemi fuqi për të ndihmuar në aspektin e armatimeve Ukrainën? Në këtë moment, plasim. Në fakt, Shqipëria e ka ndihmuar Ukrainën me fillimin e luftës në Ukrainë para 2 vjetësh, me municione. Naturisht, sasi modeste. Por, mendoj që kjo është një ide e parë e hedhur në samitin e Tiranës. Nga ana tjetër, kjo ishte një angazhimi të gjitha vendeve pjesëmarrëse në samitin e Tiranës, çka do thot edhe të vendeve të cilat kanë një lloj industrie ushtarake. Serbia, flasë. Po, Serbia, Kroacia. Por edhe Bosnjë-Hercegovina ka një industri të tjetë. Nga ana tjetër, ne kemi një sistem të prodhimit të municioneve dhe disa armëve ushtarake të fjetur tashmë, sepse me shtequr dorë prej tyre, por që me investime mund të rigjallërohen edhe mund të vijnë punë. Po, fabrika policarën policoja diku në media që edhe punëtorët thoshin jemi të gatshëm të punojmë, mjafton bëjnë disa investime të vogla. Po, pikërisht, po këtë desha të thoshja, që kjo ide e hedhur së pari në samitin e Tiranës, kam përshtypjen do të përpunohet më tej, edhe duke ju referuar edhe a qëndrimit të parashtruar të prezidentit Zelenski në Tiranë, do të zhvillohet një forum për këtë çështje, ku do të ketë pjesëmarrës edhe nga vendet e zhvilluara perëndimore, natyrisht edhe nga komuniteti i biznesit, madje edhe nga kompanitë vetë ukrainase, të cilët janë të angazhuara në prodhimin e armatimeve dhe të municioneve, të cilat mund të investojnë për të vënë sa më shpejt në punë këto lloj fabrikash ose uzina për ndërtimit të municioneve ushtarake. Që ka qenë shumë të në fakt, tani nuk e di sa për tyre mund të rikthehen funksionalitetit, por... Kështu që në këtë kuadër mund të jepen kontribute. Megjithatë, shpresoj që mos të vi puna për të prodhuar në vazhdimësi municione, armatime, e shumë rrath, por të gjende zgjidhja dhe të vendoset paqja, edhe naturisht personat përgjegjës të luftës në Ukrainë të vijnë para përgjegjësisë ndërkombëtare. Samiti tjetër, ambasador? Samiti tjetër pastaj ishte për vendet e rajonit në proceset e tyre të integrimit dhe të antarësimit në Bashkimin Evropian. Ky është një moment shumë i rëndësishëm i lançuar në samitin e Tiranës, sepse në këtë samit u kërkua specifikisht që të vendet e rajonit të mbështesnin dhe të angazhoheshin me ekonomitë e tyre për planin e zhvillimit të Bashkimit Evropian, i iniciuar nga Komisioni Evropian qysh në samitin e kaluar në dhjetor në Tiranë. Kështu që kësa radhe kërkoj një konfirmim nga vëndet e rajonit tonë dhe naturisht me disa iniciativa të cilat do të nxisnin zhvillimet ekonomike të vëndeve të rajonit tonë, por duke umbështetur nga reformat të qëndësishme, si në fushën e së drejtës, në fushën e institucioneve demokratike, por ajo që është dhe më rëndësishme në fushën e zhvillimeve ekonomike. Kryimi një tregu të përbashkët rajonal, i përafruar në parametrat e ati të bashkimit Evropian është shumë i rëndësishëm. Por për të ardhur deri këtu, kërkohet të kalohet në për disa stade. Dhe për këtë arsye, bashkimi Evropian ka dhënë një shumë të konsiderushme mbështetje financiare për vëndet e rajonit tonë, kur deri tash kjo shumë ka arritur shifrën ke 30 miliard euro, ndërkohë që në samitin e dhjetorit vitit kaluar u kërkua të mbështetet edhe me 6 miliard të tjerë, ku 2 miliard do të ishin grande dhe 4 miliard të tjerë me interesat ulta, me interesat ulta, në mënyrë që të mbështeteshin reformat. Edhe reformat do të mbështeteshin në 7 shtylla kryesore. E para do të ishte që vendet e rajonit tonë të shfryzonin zonën e pagesave në euro, që shfryzohet vetëm për vendet anëtare të Bashkimit Evropian, dhe këtu është bërë një përllogaritje që vendet të cilat aplikojnë
këtë lloj sistemi kanë përfitime të konsiderueshme dhe për rajonin ton mund shkojë deri në 1 miliard euro. Nga ana tjetër është të krijimi i zonës së gjelbërt në kalimin e kufive midis vendeve të rajonit ton, pra për lëvizjen e mallrave dhe natyrisht edhe të kapitaleve. Dhe nga ana tjetër është aplikimi i rrjetit informatik të komunikimit me nivele të ulta, me pagesa të ulta dhe me standardet larta, si që zbatohet edhe në zonën e bashkimit evropian. Dhe një element tjetër, po prap i rëndësishëm, është fusha e digitalizimit, ku vendet tona duhet të futen në këto lloj procesesh në mënyrë që të kryejnë edhe transakcione dhe veprime konkrete financiare. Ambasador, duhet të kthehem edhe një herë tek samiti me Ukrainën, që ka shumë ka një akuzë, ne ju si njohë shumë mirë edhe protokollave të këtyre samiteve, mos prania e flamurive, është një problem, apo është një gjë që ndodhë? Ta shti, kjo... Të në akuzë që bërë nga opozita, për akuzë që në skenën politikë në vend, por protokollet, çfarë thonë? Protokollet thonë që samitit të zhvillohet, që pjesëmarrësit të evidentohen, dhe në mënyrë të mundshme me të gjitha kapacitetet e tyre. Pra që do thot edhe me flamuj, edhe me emërtime të drejtë për drejta konkrete si që emërtohen vëndet, dhe natyrisht me të drejtat barabarta në atë tryezë bisedimesh. Por, kur ka diferenca në përqasje nda këti loj problemi, që nuk është thjesht protokolar, por është politik, atëhere pritet ose ndërmeren veprimet të ndërmjetme, që do thot që mishit piqet e herë mos digjet. Dhe kjo është rëndësishme. Mendoni që mund të ketë një kërkesë e vetë Ukrainës, fakti që nuk e njeh Kosovën kjo, apo e Serbisë më shumë? Por duan marrë parasysh të dyja. Për ju më shumë, kush mund të jetë? Për mua të dyja janë të angazhuar në këtë lloj gjëje. Dhe ne me këtë lloj praktika që jemi ndeshur shpesh, me thënë drejtën, kur trajtohen nismat rajonale, të cilat prekin vendet e rajonit tonë, madje ka pas edhe skena të tilla që kryesisht në kuadrin të procesit Berlinit i filluar në vitin 2015, kur zhvilloheshin konferencat e para në Berlin, aty vendoseshin flamuret të gjitha vendeve pjesëmarrëse në tryezë, pra përfshirë dhe Kosovën, edhe Serbisë. Por kur vinte puna që kjo tryezë mblidhen në një nga kryeqytetet e vendeve të rajonit, atëherë Serbia kërcente dhe nuk e pranonte këtë gjë. Kështu që me 2-3 standarde. Megjithatë, si thash, në rastin konkret, duke qenë se Ukraina ishte vend bashkorganizator me Shqipërinë i samitit të Tiranës, kështu që është parë e rrugës që të ndiqet kjo lloj ky qendrim protokollar. Çfarë përfitoi Shqipëria? Jo financiarisht, flas në aspektin e imazhit ndërkombëtar nga ky samit më së shumti ai me Ukrainën. Po, natyrisht, mbajtja e një samitit të tillë për një çështje të tillë globale të rëndësishme, për një çështje të rëndësishme globale që trajtohet si tash në të gjitha forumet, mos harojmë që para 2 ditësh me samitin e Tiranës u zhvillua samiti i Parisit, ku ishin të pranishëm për të njëjtën çështje, ku ishin të pranishëm 20 kryetar shtetesh dhe qeverish. U zhvillua një ditë më pas takimi nivelit lart në nivel kryeministrash i grupit Visegradit, pra V4 me vendet e Evropës Qendrore, dhe një ditë më pas edhe samiti i Shqipërisë, i Tiranës. Pra të gjitha këto dëshmojnë atë që thashë edhe në fillim, rolin e Shqipërisë në zhvillimet globale. Një, faktorizimin e Shqipërisë kryesisht në ruajtjen e paqes, stabilitetit dhe të gjitha politikave destruktive në rajonin tonë. Nga ana tjetër, si një vend antar i NATO-s, faktorizon elementin shqiptar dhe shtetin shqiptar brenda kuadrit të NATO-s, dhe nga ana tjetër edhe si një vend kandidati Bashkimit Evropian, se dihet që Bashkimi Evropian tashmë po hedh piketa për institucionalizimin e politikave të mbrojtjes. Pra dhe në këtë kuadër, Shqipëria i jep kontributin e saj, për të mos thëmë pastaj kontribut i evidentushëm dhe koherent, konsekuent në organizmat e ndryshme rajonale, si që janë OSBE-a, Këshilli i Evropës, e kështu me radhë, dhe OKB-a naturisht. Ambasador, duhet të pyesë pak lidhë me kërcënimet e Putin, cilat
janë gjithë herë pas hershme, por këtë herë duket sikur ishin në tjetër nivel për armën bërthamore? Po, apo jo, a është një tjetër nivel kërcënimi apo? Jo, kërcënimet tilla janë hedhur dhe më përpara. Naturisht, në kushtet aktuale merë një konotacion tjetër, sepse jemi në kushtet e një përplasje edhe të një lufte që zhvillohet në teren, por edhe një përplasje idesh, praktikash midis vendeve perëndimore, organizatave të ndryshme ndërkombëtare dhe Federatës Ruse, të cilat e akuzojnë, madje presidenti Putin është në listat e kërkuara dhe me akuzë ndaj tij në gjykatën ndërkombëtare penale. Kështu që në këto kushte Federata Ruse dhe presidenti Putin veçanërisht kërkon të mbrohet. Dhe mbrojtja e tij vjen Kërsume. Nëpërmjet kërcënimit, por to janë pozita dëshpëruese që mendoj nuk ndikojnë pozitivisht në zgjidhjen e problematikës, por përkundrazi e fryn edhe e acarojnë situatën. Ambasador, si pjesë e këshillit të ambasadorëve, do doja një koment tuaj, ju keni përshëndetur sot ndërsimin e Suedis NATO. Po, naturisht. Naturisht. Çfarë do thot për aleancën? Edhe antarësimi i Finlandës më përpara dhe Suedis tashmë, duke quar numrin e vendeve antare të NATO-s në 32, është pikërisht bëhet në kushtet e destabilitetit të të gjithë situatës dhe kërcënimit të paqes dhe sigurisë në kontinentin evropian në veçanti, por edhe në të gjithë botën. Si asnjëherë tjetër më përpara mbas luftës dytë botërore. Pra gjendja është për të konsideruar në maksimum. Kështu që këto vende skandinave, të cilat në një farë mënyrë janë shumë afër Federatës Ruse dhe ku Finlanda ndan një kufi mjaft të gjerë me Federatën Ruse, natyrisht hoqën dorë nga një politikë neutraliteti disa shekullore. Dhe kjo i ka detyruar që të vinë në qëndrimet të tilla. Por ndërmarrja e këtyre veprimeve besoj që është bëhet në emër të forcimit paqes dhe sigurisë, bëhet në emër të kontributeve për një stabilitet ndërkombëtar. Dhe nga ana tjetër është në të mirë të vendeve që antarësohen në NATO, por dhe të vetë organizatës, mbasi këto janë vende me potenciale të konsiderueshme dhe të vlerësuara, si në fushën teknologjike, në fushën ushtarake, në fushën e burimeve të përgatitura profesionale ushtarake, por dhe më gjërë, dhe si institucione demokratike, kështu që ato japin kontribut në drejtim të forcimit të mbrojtjes. Pra nuk kanë synime sulmi ose atakimin dhe Federatës Ruse, por mbrojtje dhe kundër përgjigje me metoda mbrojtse dhe paqësore ndaj politikave agresive deri në një farmase kur ato nuk bën shqetësuse. Me që jemi të aliancë, ambasador, të hënën inaugurohet baza Kuçovës. Po, edhe kjo është një kontribut tjetër i Shqipërisë, për sa i përket sigurisht. Kontributeve të saj në fuqinë të NATO-s. Do ketë trajnim të pilotëve ukrainas, por kjo mbetet për të parë. Ambasadori e kishte në këtë studio, nuk e mohoi as e pohoi gjë të tillë, sa mbetet për të parë. Po patjetër, sepse edhe kërkesa e Ukrainës për mbështetje ushtarake ndaj, domethënë kërkesa e presidentit ndaj vendit të tij, nuk presupozon vetëm municione dhe armatime, por presupozon edhe know-how. Pra trajnimin e trupave ti, të cilat normalisht po trajnohen në vendet ndryshme për të përdorë dhe armët me teknologji të përparuara. Ose avionët F-16 që ata kërkojnë shumë. Po patjetër, kështu që edhe kjo mund të jetë e përfshirë, por si thashë më lart, kjo është në kuadër të kontributeve që Shqipëria jep si një vend antar i NATO-s, nga ana tjetër mos harojmë që vendet antare të NATO-s e kanë angazhim një 2% e GDP-së së tyre. Pra kontributet në buxhetet ushtarake dhe pastaj ky është një minimum për të ecur dhe më tej dhe kushtet aktuale po e kërkojnë këtë gjë dhe besoj që edhe Shqipëria si një vend i angazhuar dhe një vend antar natyrisht e ka marrë këtë lloj politike dhe do ta zbatoj. Kështu që edhe baza ushtarake e Kuçovës është në këtë drejtim. Por kjo është edhe në shërbim të zhvillimit të forcave tona ushtarake në vendin tonë.
sepse aty përdoren tashmë teknologji moderne, ne pa ardhin e dronëve nga Turqia. Pak ditë më parë. Po, pak ditë më parë që ato janë dronët më moderne, mos harojmë që lufta sot në Ukrainë përveç se përplasjes me trupave zhvillohet me dronë dhe me raketa. Kështu që mbrojtja ajrore është shumë e domosdoshme. Ndaj dhe në këto kushte mendoj që është një angazhim i dur dhe që e vë Shqipërinë të rreshtuar mirë në frontin kundër luftës dhe propaqjes. Ambasador, duke qenë se ju e njihni shumë mirë Rusinë, keni shërbyer si ambasador atje dhe e njihni shumë mirë të gjithë strukturat e saj. Tani duhet ketë një vëmendje shtuar nga shërbimet tona këtu pas hapjes bazës NATO, sepse mund të ketë një vëmendje më të madhe nga shërbimet ruse për të mësuar çfarë ndodh atë bazë. Duhet të jemi më vigjilent pas ditës së hënë. Besoj që ne gjithmonë kemi treguar vigjilencë. Kemi një shtesë vigjilence me këtë të shtuar, po patjetër duhet kemi një vigjilencë të shtuar, madje edhe vetë baza me teknikën që përdor, duhet ketë sisteme të sofistikuara, të cilët përveç se orientojnë të gjithë veprimtarinë e bazës, natyrisht këto sisteme kontrollojnë hapësirën ton ajrore dhe toksore, por edhe më gjërë, çka do thotë që janë brenda sistemeve të implementuara në këtë bazë ushtarake dhe që janë në koordinim me politikat e NATO-s dhe me vendet anëtare. Por vetëm ne si shtet duhet jemi më në alert. Patjetër, sepse lufta në Ukrainë nuk është shumë largë, është rreth 1500 kilometra, 1200 kilometra nga fronti i luftës në drejtim të vendit tonë, por edhe të rajonit. Kështu që aq më tepër që ka dhe problematika në rajon, se si do të cilën vendet e rajonit në rast të një spillover, domethënë transferimi për shkallëzimin të luftës në vende të tjera, dhe kjo pastaj është një gjë tjetër për t'u parë. Kështu që në këto kushte patjetër që ne duhet jemi goxha të vigjilent, por pa ndonjë panik, pa ndonjë frym frike, por në gatishmëri për t'u përballur çdo lloj situate që ne normalisht kemi edhe histori në këtë drejtim, por kemi edhe eksperienca me kontribute konkrete në vendet e ndryshme me forcat tona paqëruese dhe më gjerë. Ambasador, duan ndjekim bashkë një material, pasi bëhet fjalë për kryediplomatët e 7 vendeve të Bashkimit Evropian që kanë dërguar një letër Brukselit zyrtar lidhur me përshpejtimin e procesit të antarësimit të Ballkanit perëndimor. Ndjekim të material, ambasador, dhe doja një komentuaj. Ambasador, ky demarsh i vendeve të BE-s, ky është një hap i vlerësuar, veçanërisht nga vetë vendet të cilat ministrat e jashtë të cilave kanë nënshkruar këtë lloj dokumenti. Nga ana tjetër është një hap i duhur në një kohë të përshtatshme nga këto vende që janë kryesisht vendet që janë mike të Ballkanit Perëndimor. Nga ana tjetër janë vende të cilat kanë marrëdhënie intensive bashkëpunimi, qofsh në rrafshin dypalësh me vendet e rajonit tonë. Kështu që antarësimi i vendeve tona në BE do të ishte një shtys edhe për ecurinë të mëtejshme të marrëdhënieve tona dypalëshe, por nga ana tjetër bëhet në një moment shumë të rëndësishëm për Bashkimin Evropian, sepse Bashkimi Evropian hynë në zgjedhje shumë shpejt. Kështu që kjo lloj këmbane për Brukselin, por kryesisht për vendet antare të Bashkimit Evropian, duhet dëgjuar mirë nga këto vendet mike, në mënyrë që procesi të mos zvaritet, sepse çdo zvaritje është me pasoja. Është me pasoja për vetë vendet aspirante, por është me pasoja dhe për vetë Ballkanin, për vetë Bashkimin Evropian. Nga ana tjetër, është një hap i rëndësishëm që duhet marrë në kuadër të zhvillimeve të sotme gjeopolitike, ku vendet e Ballkanit Perëndimor, siç shifet, janë në një rajon që janë pjesë e Evropës natyrisht, gjeografikisht. Por që janë në një pozicion dhe kundërthurje në rrugë të ndryshme. Kështu që në këto kushte duhet një vëmendje e shtuar dhe procesi duhet të fillojë të materializohet. Ktu kam parasysh edhe faktin. A mund të sjell një lodhje kjo, ambasador, të popujve, të njerëzve me këtë procesin e po pikërisht, një nga arsyet që unë përmenda, jo vetëm që qytetarët e këtyre vendeve lodhen, sepse nuk shohin edhe përfitime nga kjo gjë, por edhe qeverit.
por edhe ekonomitë e këtyre vendeve, në qoftë se nuk futen në procese integrimi, siç ishte edhe rasti i planit për zhvillimin, ndaj dhe u hodh ky aktualisht. Por duhet pas parasysh edhe konfigurimi i Parlamentit Evropian bazë zgjedhjeve të qershorit të këtij viti. Gjasat janë si do të jetë? Gjasat janë që do të vinë grupe konservatore kryesisht, që nuk janë shumë pro zgjerimit, edhe teori kanë ka më të ndryshmet. Aktualisht kaloi dhe një rezolut në Parlamentin Evropian së fundmi, ku hidheshin ide që fillimisht duhet rritur reformat brënda vetë vëndeve antare të Bashkimit Evropian dhe pasaj të shkohet në politikat e zgjerimit. Pra unë morën ca teori të hedhura disa vite më përpara nga disa vënde antare ku ne nuk duhet të importojmë probleme nga vëndet e reja, por duhet të bëhemi të gatshëm në mënyrë që të tresim ose të asimilojmë, ta themi në thojza, vendet që do të futen në vend si antare në familjen e Përbashkët Evropiane. Kështu që teoritë janë nga më të ndryshmet. Prandaj në këtë aspekt duhet gjykuar edhe politikisht. Jo vetëm me standarde ekonomike, demokratike, sociale, mjedisore etj., por dhe politikisht ashtu siç ndodhi me zgjerimin e Bashkimit Evropian në vitin 2004, ku futën 10 vende, ku përmbarja ishte politike, por mos thon pastaj edhe 12 vende të tjera, Bullgaria dhe Rumania. Ambasador, shumë faleminderit. Kënaqësi për bisedën me ju. Ju uroj një fundjavë sa më të mbarë. Faleminderit.